A do me ti më që S'pisha veç pak. A jena gati? A jena gati, a? Po. Mund me vazhdu? Po. Atëherë të nderuara media. Okej, s'është problem nis. A jeni okej krejt? A është okej? Mund me vazhdu? Mirë, jemi. Besoj, a jemi gati, koleg? Atëherë të nderuara media, faleminderit shumë që ishi prezent në këtë seancë. Ajo se çfarë u vërtetua sot është ajo që kemi thënë që nga fillimi, se Naimi së bashku me Kushtrimin, duke zgjedhur Granitin si vrasës, e kanë organizuar këtë krim. Ky vendim sot nuk shkon vetëm për ne, shkon për Liridonën, shkon dhe për fëmijët e saj, të cilët nuk do ta shohin më nënën e tyre përjetësisht. Andaj, ky dënim duhet të jetë edhe një mësim për gjithë ata, të cilët mundohen apo krijojnë mundësi që ta bëjnë një krim të tillë. Ju faleminderit shumë. Nëse keni ndonjë pyetje a diçka? Po, ju në proces gjyqësor keni kërkuar burgim të përjetshëm edhe për Kushtrim Kokallën, kjo nuk u aprovua nga gjykata tash, si e pyetët këtë pjesë të vendimit? Sa i përket Kushtrim Kokallës, po besoj që gjykata e ka parë ashtu, për këtë mund të folë edhe avokati, se çfarë dënimi pritet, çfarë dënimi kemi pritur ne për të. Megjithatë, vendimi sot, megjithatë ua zbut pak zemrat. Sado pak na ka lehtësuar dhimbjen edhe neve edhe familjes, po besoj që ishte vendim të cilin e kemi pritur gjithë populli shqiptar, jo vetëm ne familja. Faleminderit shumë edhe për juve. Faleminderit gjithë. Faleminderit. Është një hap përpara. Atëherë, media të nderume, ashtu siç tha dhe Leonardi, sot drejtësia foli, sot u nxor një vendim konform prova materiale që janë administru në shqyrtim gjyqësor, U shqiptun dy dënime me burgim të përjetshëm dhe një kuazi dënim me burgim të përjetshëm, edhe pse si i tillë nuk parashihet me kod, pasi që ishte vetëm në kohëzgjatje prej 30 vitesh, por që duke pas drejtën që ta apelojmë edhe në gjykatën e apelit konform lartësisë dënimit, konsiderojmë që do të bëjmë edhe ankesë, sido që të jetë, ka qenë një proces I ngarkuar, kuptojmë edhe gjykatën për këtë vendim. Duhet jemi të matur dhe të respektojmë vendimet e gjykatës, t'i pranojmë si të tilla dhe të ushtrojmë mjetet juridike që kemi në dispozicion. Ju falenderojmë gjithë mediave, popullit gjithë shqipfolës dhe përtej vendeve, vendeve shqipfolëse, pasi që mbështetja nuk ka mungu deri tash asnjëherë. Ky proces, siç thash, ka qenë shumë i ngarkum, por që edhe familjes ju ka lehtësu me bashkëndjerjen e dhimbjes dhe me prezencën tuj këtu. Ju faleminderit gjithëve. Siç nuk e kemi parë më herët i pamë hetuesit policor të këtij rasti që ishin në shpallje të aktgjykimi. Cila ishte arsyeja ndoshta që ishin ata prezent këtu, janë ftuar nga gjykata dhe si e vlerësoni prezencën e tyre pikërisht në shpallje? Faleminderit Dori, ndoshta kjo pyetje edhe pa e bërë ju këtë pyetje është dashtë që të tregojmë se ndihemi borxhli ndaj atyre hetuesve, për shkak se punën kryesore dhe barrën e kryesore të hetimit e kanë bartur ata hetues, është normale që prokuroria të thrasë gjithë ekipën hetuese në një shpallje të vendimit, siç e patë edhe në anën e prokurorisë, ishin prezent bashkëpunëtori profesional, zyrtarja ligjore e prokurorisë, përkthyesi nga gjuha serbe dhe zyrtarë tjerë nga prokuroria. Hetuesit në këtë rast janë pjesë e stafit të prokurorisë dhe konsiderohen si të tillë, të njëjtit kanë dashur që të shohin edhe frytet e punës së tyre të palodhshme, të cilat në orët e para pas vrasjes, mos themi në orët e para, në momentet e para janë përgjigjur me gatishmëri maksimale ku kanë qenë aq të aftë dhe aq reflektues ndaj rastit sa një rast i cili është lajmëruar. dhe i mbuluar me këllëfin e grabitjes e kanë kthyer menjëherë dhe e kanë vërtetuar që nuk ka qenë grabitje, por ka qenë vrasje e rëndë. Avokat, ju gjatë seancave gjyqësore keni tentu disa herë me i paraqit disa prova pikërisht për Kushtrim Kokallën, i cili sot nuk mori dënimin e përjetshëm siç e keni kërku. Nëse ishin pranu administrimi i atyre provave pikërisht, a do të ndrronte ky vendim edhe nëse do t'i bashkoni ato në ankesën e apelit? Siç thashë më herët, duhet të jemi respektues ndaj vendimit të gjykatës, të gjitha pretendimet tona ashtu siç i kemi paraqitë deri tash edhe në shqyrtime gjyqësore, do t'i paraqesim me parashtresa të veçanta dhe konsideroj që ky dënim duhet të ndryshohet, por që i takon gjykatës të vendosë sepse jemi para një gjyqi të provave dhe si të tillë presim që të ndodhë në gjykatën e apelit. Ju faleminderit shumë. Live, a tani? Po, s'jam të më thonë. Që keme montu, hajde shkojmë.